status timin të djeshëm, që u bë viral me keq interpretime nga një portale që paguhet me paratë e këtyre të pushtetit, vetëm për dizinformim. Unë në reagimin tim dje e kam pasur të qartë dhe të përcaktuar, madje e kam pasur të shoqëruar edhe me foto. Me foto, për kë e kisha. I quajta mercenar të Sorosit, po. I kam quajtur këta marksistët. Dihet atë. Sorosistët, që janë pjesë e administratës shtetërore. I kam quajtur edhe këta të tjerët të këtij që nuk dihet çfarë është as i majt as i djathtë, që rrin krah aty atje. Pra i kam quajtur gjithë ta që luajnë rolin e opozitarit, opozitës dhe që u futën në protestë për ta kanalizuar dhe drejtuar protestën kundër opozitës. Këta janë birbo majtist ekstremist. Këta janë nuk din as vetë çfarë janë. Këta vetë nuk kanë këllë që të ngrenë kauza, sepse i din që nuk i ndjek askush. Këta hyjnë si kuaj troje për të vjedhur kauza. Nuk është hera e parë. A ishin po këta, së bashku me Lali Vjetësin dhe me sorosist e majtist të tjerë pa fund, që shkatruan protestën studentore duke u futur brenda tyre. Të dashur protestues, dashur qytetar, kujtojni çik, besoj që e mbani mend, ishin këta që shkatruan protestën studentore. Ndaj, ju lutem, i përçmoni këta. Ju protestues keni kauzën tuaj. Askush nuk duhet ju përzijej te kauza juaj. I nxirrni jashtë këta mercenarë të regjimit, sepse këta janë opozitarët e opozitës. Dhe këta ja u bëjnë pis protestën ju. Këta duan t'ju vjedhin protestën. Këta duan që t'ju shkatrojnë. Gjithashtu në statusin tim dje, me shkrim dhe me foto, sulmova European Greens si Soros agenda. E kishin të qartë, jo se u dikte për Zvërnecin, as për Flamingot, e kishin me kushtërin ata. Pse është agenda e Sorosit. Por të gjitha këto, për gjitha ta pjesë të administratës, që u futën mes protestuesve, me idenë se po i mbështesin, por me qëllime për të kanalizuar protestën, dhe për të menaxhuar atë, jo më kundër regjimit, por kundër investimeve të huaja, edhe kundër opozitës. Qëllimi i tyre dihet, devijim dhe shkatrim. Atëherë, a kam të drejtë unë t'i quaj këta mercenar? Të tillë janë. Për këta e kisha pra, po kur unë nuk mund të artikuloj termin mercenar për protestuesit. Pse? Jam një protestues i përhershëm. Kam 35 vjetë që mund t'jem nga protestuesit dhe organizatorët e protestave më të shumta dhe më të mëdha që ka njohur ky vend. Kam një jetë mes protestash. Kështu që unë nuk mundem dhe t'i akuzoj ata. Por, sepse jam njëri që kam edhe respekt për ta, duke patur respekt edhe për veten time. Por këto birbo që kanë qëllime të tjera, këta kanë qenë objekt dhe do të jenë objekt i sulmit tim. Unë kam sulmuar dje edhe me foto, edhe komisioni të ashtu quajtur, Komiteti Shqiptar të Helsinkit, si një pjesë e agendës së Sorosit, i cili punon vetëm për atë agendë, dhe as një sekond nuk punon për të drejtat e njeriut. Pse, ja po e faktoj. A u vra Gjoklaj, Ardit Gjoklaj, a dini gjë ju në deklarat të Komitetit të Helsinkit Shqiptar? 0. A u vra Klodian Rasha, a dini ju ku ishte në vara mbi varë ky Komiteti i Helsinkit? As kush se di, nuk u ndje. 0. A u vra Martin Cami, a dini gjë ju ky Komiteti i famshëm i Shqiptar i Helsinkut, me ato mbetje fosile që kanë ngelur atje, që përfaqësojnë, ku ishte? Nuk ekzistonte. A u arrestua, u rrëmbye si një kriminal ish presidenti dhe ish kryeministri i vendit. Pa mandat arresti, pa asgjë, rrëmbim banditesk. Dini gjë, ky Komiteti Shqiptar i famshëm i Helsinkut me ata fosile që e drejtojnë, ishte gjikundi, ndjehe, ishte gjallë? Jo. Prandaj këta
janë pjesë e sulmit tim. Prandaj agenda ime është për të sulmuar edhe këta bastard. Po sigurisht, tani t'i kthejmë këtyre European Greens. Po kur u ndërtua aeroporti, ku ishin këta? Më thoni ju ku ishin? Pse nuk reaguan? Sepse aeroporti i Vlorës është ai që shkatron lagunën, ai që zhduk edhe pelikanin, zhduk edhe të gjithat, gjithë shpejtë tregtar. Po, ishte në projektin tonë, kur ishim në pushtet aeroporti i Vlorës, po ishte kthesa e Levanit, dhe nuk ishte asnjë lidhje me lagunën. Por atyre nuk ju anden, atyre European Greens, nuk ju anden për asnjë nga këto. Jo, ata kanë një objekt, të sulmojnë Kushnërin, të sulmojnë tjetër këmbë. Nuk janë ndjen fare as për Flamingo, as për shpend tregtar, për asgjë, fare. Tani, këta unë pra i quaj, mercenar të Sorosit, dhe askush nuk mund thotë që nuk janë. Pra, por unë për protestuesit, jo, sepse se thash, kam protestuar vetë dhe jam protestues për një jetë. Ama disa portale që paguhen nga qeveria për të sulmuar opozitën, pa diskutim janë mercenare dhe ata. Dhe këto, gjitha këto akuza, unë i ka patur të shoqëruara me foto. Po në fotot e mia nuk ishte asnjë foto për masën e protestuesve. Tani, një gjë e kemi bërë të qartë. Jemi dhe kemi qenë pro investimeve të huaja. Aq më tepër në rastin konkret. Në një vend ku është bërë tokë e djegur nga investimet e huaja, prej 13 vitesh vjen një investitor i madh. Jam pro dhe jemi pro sepse e duam vendin tonë. Dhe duam që të zhvillohet me këto lloj investime. Dhe jo me kartelo investime siç ka ecur deri tani në këto 13 vjet. Siç ka shndruar Rama, siç e dini ju të gjithë, bregu nga fillimi fund me kartelo investime. Ky lloj investimi jep prestigj. Edhe e them këtë pa ndroje. Pse? Rama dhe këta këtu ditën bëjnë sikur janë për investimet e huaja. Dhe tani kanë filluar natën. Programojnë për t'i zvendësuar investimet e huaja si ky rast me narko investime si rasti i Gysit. Po, do ta them edhe më poshtë. Sepse nuk shpjegohet ndryshe me që zotëria parafolës tha investimi strategjik. Edhe një minutë të lutem. Po munde. Investimi strategjik. Qeveria ka detyrë, tha Strazimiri. Qeveria me ligjin e investimeve tuaja ka detyrë ti garantoj çdo gjë. Për aeroportin e Vlorës i garantuat çdo gjë. Madje keni lënë edhe 10 fugonat FNSH-s atje. Ndërsa për këtë investim jo i thoni zgjidhi vetë pronësinë, zgjidh vetë për konfliktet me njerëzit, zgjidh vetë gjithçka, se ne s'kemi punë. Ja pra kjo është loja me 2 porta që bëni ju. Nga njëra anë i lipiheni Soros, nga ana tjetër bëni sikur jeni me këtë. Dhe po ju them çfarë po luhet, edhe 30 sekonda, të lutem zonjë. Pse nuk ju thoni pra shqiptarëve që atje është një projekt i dytë në Zvërnec? Projekti është i Gys Agasit, i Engjëll Agachit, që rastësisht na pas kanë dalë komshin me Kushnërin. Njëri me 302 hektar, po, duhet t'ja thoni shqiptarëve, gjithë lagunën, atë për cilën flitet sot, laguna është pronë e Gys Agasit, 302 hektar. Po aty, ka dhe Engjëll Agashi, ka dhe gjithë. Pra thoni, investimin e huaj, doan ta kthejmë në narko investim, pranaj bëjmë sikur jemi kundër protestës dhe gjithë bashkia, gjithë administrata dhe gjithë shteti është aty me këto qëllime. Jo a thoni shqiptarve, por ama mos harroni. Kjo lëvizje që Zoti Braçe dhe të përgatitet Zoti Bardhi. Faleminderit. Doja të kujtoja që jemi diskutuar një projekt ligj që ratifikon një marrëveshje për pensionet
me Republikën e Polonisë, apo jo. Një çështje në logjik shumë e rëndësishme e që ka të bëjë drejt me ata që janë nga Polonia e punojnë këtu, apo me ata që janë nga këtu edhe kanë punuar në Poloni. Kanë paguar sigurime shoqërore atje, apo kanë paguar sigurime shoqërore këtu. Natyrisht që kjo nuk është një çështje periferike. Kjo çështje ka të bëjë me punëtorët shqiptar kudo në Europë, e që natyrisht vlejnë shumë më tepër se sa çdo betejë apo garë midis opozitarëve se kush është opozita më e zëshme në një protestë apo opozita më e zëshme në Shqipëri në tërësinë e saj. Do doja që ta ndaja informacionin me opinionin, pra edhe me njerëzit e interesuar, se deri më sot kemi 21 marrëveshje pikërisht për punëtorët shqiptar jashtë Shqipërisë, po nga të cilat përfitojnë edhe punëtorë të huaj që punojnë në territorin e Republikës Shqipërisë. Kemi ndërto 16 marrëveshje